الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا اللهم صل وبارك وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Vllazën të nderuam, me lejonin nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit tim, t'ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të lut Allahun e madhënueshëm në këtë ditë tepër të bekuar, dita më e dashur e Allahut në 7 ditë e javës. I lutëm Allahut për shëndetin e juaj, i lutëm Allahut për udhëzimin e juaj, për mirëqenien e juaj, i lutëm Allahut Dhul Gjelal për mirësitë e Allahut, cilat janë të panumërta. Inshallah Allahu Tebaraka wa Taala na mbron prej çdo kaderi, prej çdo sahatit lig. Mos harroni të luteni Zotit për gjitha mirësitë cilat i posedoni, sepse shumë sprovat këtij ummeti janë shtu, shumë kadera njerëzit me plot kuptimin e fjalës janë duke u ballafaqu. Prandaj duhet i lutem Allahut që të na ruaj Allahu fen ton, të na ruaj Allahu lirin ton, të na ruaj Allahu shëndetin ton, të na ruaj Allahu mirësitë dhe begatit e panumërta. Innehu waliu dhalik wal qadiru alayhi, ai ka mundsi. Prandaj i lutem dhe i përgjerohemi vetëm madhënisë së tij. O vllazën të nderuam, ne sot do të flasim për Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, i cili meriton me fol sepse është një ndër pejgambert më të dashur të Allahut, edhe është vula e pejgamberisë, edhe nuk ka pejgamber pas tij deri në ditën e Kiametit. Ai erdhi për të na mësuar, për të na udhëzuar. Allahu e çoi, Allahu e përzgjodhi, Allahu Dhul Gjelal ja mundsoi njerëzimit që ta kenë vullë të pejgamberisë Muhammedin alayhi salatu wassalam. Pejgamberia e tij ka lënë gjurmë të pashlyrë në historinë njerëzore deri në ditën e Kiametit. Ai Muhammed alayhi salatu wassalam, me ardhjen e tij, njerëzimi e pan të vërtetën për të vërtetë, dhe u lidhen me Zotin e Madh dhe kërkuan ndihmën e Allahut. Njerëzimi pa ardhin e Muhammedit alayhi salatu wassalam ishin zhyt në gjitha gjunahet e cilat njeriu e çojnë në xhehenem. Ishte harru emni e Allahut. Deri në atë kohë njerëzit nuk e adhuronin Allahun, përveç se disa njerëz shumë në numër të vogël, edhe ata të dashurit e mi në mënyrë individuale, pa asnjë ndikim në shoqëni. E për këtë arsye thot pejgamberi alayhi salatu wassalam se para se të dërgoj Allahu pejgamberin, pra Muhammedin alayhi salatu wassalam, Allahu Dhul Gjelal i shiqoi banorët e tokës dhe nuk i dashti ata. Për herë të parë Allahu Dhul Gjelal nuk i dashti ata. Pse nuk i dashti? Sepse ata ishin zhytë në gjunohe dhe i bëjshin Zotit shoq, neudhu billah. Atë shumë ishin zhytë në gjunohe, sa që Allahut Dhul Gjelal i bëjshin shoq. Do të thot i kanë bo shirk. Ishte përhap shirku më të madhe në tokë, edhe Allahu Dhul Gjelal e kishte caktu që Muhammedin alayhi salatu wassalam ta shpallte pejgamber. Prandaj vllazër të dashur, me hadithe autentike dhe hadithe të vërteta, madje edhe para se mu bo pejgamber, Muhammed alayhi salatu wassalam, ardhja e tij prej fillimit, madje edhe koha sa ka jetu në barku në nënës të vet të Eminës, pejgamberin alayhi salatu wassalam ka dhënë isharete se ardhja e tij do të ndryshon botën për së mbari. Andaj thuhet se njëri prej dietarëve të jahudive ka ardhur në Mekën e bekuar para se me lind Muhamedi alayhi salatu wassalam për disa ditë, edhe ka pyetë dhe ka thonë:
a ka lindë prom një djalë prej fisit Kurejsh, ata kanë thonë ju. Një rivajet është, apo një transmetim është se kanë thonë po dje ka lindë, disa kanë thonë një rivajet para disa dite ka lindë. E ka thonë qaj djalësh, ka thonë në libra tëna të shtajta shkruan që do të bëhet njëri prej pejgamberve më të dashur të Allahut. Dhe ai do ta kthen botën për së mbari, pasi që bota ka shku në falimentim. Bota është çorëdit sot, por para ardhjes Muhamedit a.s. bota ka qenë haloma çorëdit. Mos harroni këtë fjali. Bota sot është çorëdit me gjakderdhje, e vllavrasje, madje vllazën të dashur, gjunohet të mëdha që janë bërë para Muhamedit a.s. Mirë po para ardhjes pejgamberit a.s. gjunohet e kishin pas mbërthy botën. Edhe Allahu dhul Xhelal ka caktuar që me ardh Muhamedi a.s. Edhe kur erdhin këtë dynja, pejgamberi a.s. para se të lindë për 2 muaj ditë, i kish pas ndru jetë madje babai i tij, lindi jetim, nana e tij u kujdes, edhe thot Aminja që une nuk kam pas absolutisht kur farë dhimbje madje dhe gjatë lindjes. Kanë asistu edhe melekët e Allahut, kanë prezentu dhe i kanë dhonë myshde se ky është një pejgamber i Allahut. Thot edhe me ardhin e tij, edhe me lindjen e tij, thot krejtë dhoma, thot më është mbush me dritë. Madje drita e saj thuhet është po edhe jashtë Mekës. Të gjitha këtu dëshmojnë se Muhamedi a.s. po vije. Edhe kur erdhi Muhamedi a.s. si foshnjë e vogël, normalisht Abdul Muttalibi, gjyshi i pejgamberit a.s. Abdul Muttalibi, gjyshi i Muhamedit a.s. e priste pa durim lindjen e Muhamedit a.s. për shkak se djali i tij kishte ndru jetë, Abdullahu, edhe me do mas tash dorën zemër me qitë, ti pe martën djalin e ri, edhe mas 7-8 muje po të vdes djali, po ta lënë rejnë me barë, o shumë normale, o shumë logjikshme, që një farforme ti më ju lutë Allahut, edhe mos më ju fik hisja e vladit. Edhe gjyshi me pa durim e kaprit, edhe thua që në atë ditë, kur lindi Muhamedi a.s. Njerëzit e quan si foshnje të Abdul Muttalibi, e Abdul Muttalibi në atë kohë ka qenë i pari i Kurejshitëve, edhe ka pas një pozit në Qabe, të cilën nuk ka pas të drejt askush të ulet në atë vend, por në atë ditë kur ja sjellën si foshnje Muhamedit a.s. Abdul Muttalibi e morri me durët e tij, edhe ngriti lartë, edhe lëtë e tij e përshkrunin faqet, se thot Allahu më gëzoj me këtë nip, me këtë djalë, dhe e morë si të vogël dhe ulin vendin e tij, thot ky do të ketë peshë në popullin tim, e do të ketë peshë në botën për së mbarë. Dhe të dashurit e mi, pejgamberi a.s. u rrit në një familje në të cilën llogaritet i tanë të mirat me i pas, kurse ki babën është mangë, është eksik. Na të rritun jemi edhe kur si kemi babalort afer, ose kur të na vdesin babalort, ose ati që i kanë vdek babalort, e shohin, thot populli, u me shteku qelë. Sepse sa është baba, njeriu e ka një mbështetje, e ka një far komoditeti, edhe në jetën e tij private, por edhe në jetën shoqërore në afërsitë babës. E llogaritë ti me të met fëmijët jetim, ose runa zot me lind, e më ardh njëri në këtë dynjë dhe me lind jetim sikur ka lind Muhamedi alayhi salatu wassalam. Edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam në atë kohë, vllaznik ju kanë disa adete, të cilat është mirë me i ditë çfarë adetesh ka pas, për shkak shëndetit, për shkak kujdesit të fëmijëve. Kurejshitët, fëmijët e vegjël i kanë qu në për viset malore, në për vendet periferike, në për katunët asoj kohë, largë
përzirjes me njerëz për shkaqe të ndryshme. Një prej shkaktarëve sepse kanë qenë smundjet në atë kohë, e janë frigu njerëzit sepse Meka ka qenë një qendër ku kanë ardhur banorët e Yemenit, e një kohë kanë ardhur banorët e Sirisë, e normal gjithkush kush ka ardhur ka bort me vetin ai smuje, qoftë ngjitse apo ai grip, e janë frigu banorët e Mekës, fëmijët i kanë të dashurt e mi, zakonisht kur ka qenë sezona ekonomike, ose haxhi kur ka qenë, kallabloku shumë i madh i njerëzve, fëmijët i kanë bort në përkatune, i kanë bort në përvisët larg këta prej qendrës, një farforme me rujt shëndetin, edhe të njëjtën kohë shkaktori i dytë, gjuhën fëmia e kanë mësu, të dashurit e mi më kallaj në përkatune të sojkuve sepse në qytet. A thu vallë, a e dini pse? Një prej shkaktarëve ka qenë sepse në Mekë nuk vjen vetëm arab, po vinë prej Persie në atë kohë, e po vinë prej perandorie romake, bizantine, e ka mundësi arabishtja mos më mësu mirë, i kanë qenë në përkatune të largta. Ajo që la e ka morën për kujdesje 2 vjetë, ka qenë me emrin Halime e Saadije, nona e gjinit Muhammed a.s. Sepse njëri mundet mi pas edhe non biologike që të lindë, por edhe non qumshtit, do të ka rrit me gji të vetë, ajo e ka tretmonin këgja të nalt, e këgja ofër nonës biologike. Edhe në atë kohë vllazë në ardhë, jënë morë vesh prind, edhe i kanë morë fëmit. Edhe thëtë Halime Saadije, thëtë kër jena nisë, thëtë na, thëtë jena konë fukare. Kër jena nisë, thëtë e kena pas një magar të vogël, thëtë tonë, thëtë na kishin ka përcy, na ishëm e të mas mërom të kush që i levizke, aje shumë ka dole. Logarit e sa orë është dosht me hargju, e sa dit e natë, për me zbritin Meke, për me shku me këqyrë, a thu valë, kush ka mundësi me morë, mu morë vesh me qira, një farfurme me pages, edhe me morë fëmin edhe me shku 1 vjet, 2 vjet, kështu ka qenë adeti, regulli në atë kohë. Po krejt njerëzit vllazëni, kur kanë shku me i marë fëmijët në qytet, kur e kanë pyet ku e ka babën kë, kanë thonë la s'ka babë kë, i ka vdek baba. Kërkush ta nuk e merë ke Muhammedin e vogël, a.s. Pse nuk ka babë? Pse? Pse nuk dihet kush e pagun, te pagesa. Thot edhe mla, thot met rodha unë me morë. I thash burrit tem, kjo po kallzon Halime Saadije, i thash burrit tem, ma mirë ta morëm na, se mu këthy dur, thot. Jetim, na shto zotin animan. Wallahi, thot, kur e kum pranu, thot, edhe kum morë, thot, se kum shtin gji. Allahu, thot, Dhul Gjelal, ma ka dhoni fuqi të madhe, thot, e ka njës, thot, jo, thot, veç aj mu ngup, edhe aj mu ngi, thot, edhe i fëmija jem, thot, që deri dje, tha, kur sunal këtu kajtë, se s'kisha me qka me i dhonë, se pa hongër me dit, s'kisha dhe qka me i dhonë, atër, tha, bereqeti i thithjes këti, i ka dhonë, tha, dhe këti tjetrit, e unë ngop edhe kë, tha, aja mjetim i bartjes, a i magari me cilin kanë udhthu, thët, tu forcu, thët, se ko marë, thët, e kom qitë pejgamberi a.s. pren, tu forcu, thët, edhe thët, le, thët, që ka jetës më të madhe, po dhe kuajve më të shpejt, thët, ja u ka përcy. Edhe thamë, në thëjshin, tha neve, në thëjshin, more ju, tha, kërina njës për ati jetë, menzi keni më rri, që o bota është port, na keni dal. Edhe thët, në erë, thët, bereqeti, thët, e u rritë ke Muhammedi. I lumja ajo që e ka rrit Muhammedin a.s. E në erë, tha, bereqeti pej dere, pej dritare. Në erë, bereqeti pej tana onve. Thot, kishëm bereqet të madhë. A thot, para se morë Muhammed a.s. Kila konë, thot, fukaret matë më dhej. Po si fëmi, thot, a që i bekum, e a që mirësi të më dha, le thot që bereqetive shpita të në erdhë, thot po janë si mu shpërndo bereqeti kejtë katunin, deri dje, thot, kush me kone nuk folke, pe i zjerë Muhammedi, thot, na u këthy lezeti, e na u këthy bereqeti, e na u këthy mirësit e më dha, e knatësit, e dashnit,
e mirë kuptimet, deri sa tha, vazhdum, deri në një moment tha, merë djali veç, minëzi tha ishmush frymë, tha, oj non, tha mule, tha se, 2 burrat më dhej, tha me mjekra te në këthiz, e me rëba, tha të bardh, ju në orë, tha dhe pja qelin, gjuksin Muhammedit a.s. Thët Halime Sadije, thët kuku për mu, tash kërë kitin në manet fëmin e huj, shpesh na e dimi vllazën, ma ki që fëmis të në mindër diçka, se fëmis të huj, qoftë edhe musafir, edhe thët, kur ka thonë mule se Muhammedin 2 burra jenë me thik të e qelë në gjyks, thët, kom mu kanë këput, tha mu të ke që largë, nuk pa mu i me më rri. Thët e kur shkova, tha, e poshtat shtri Muhammedin a.s. Tha, e i shkon, tha, të e përtheku këmishën. Kur e këshyri, tha, në gjëks, tha, e ki pas një vi, tha, si kur ti pjen breks, tha, dykosh në gjëksin e ti. E veta, tha, ish pas zben, ftyr, o Muhammed joli jem. Kush kena ta? Vëlloj, tha, tha, nuk e di, tha, më erdhen 2 njerëz, pa një orë, edhe më thanë, pe Allahut jena ardhë. Pe Allahut jena ardhë, tha, mos ki frikë të jalesh. E ma kanë qelë të zemrë, e ma kanë pastru me ujë zem, kanë thonë. Edhe më kanë thonë, ti ke mu konë pejgamberi Zotit. Unë nuk dje hutut joli i vogël, po qësh nuk hutut. Nonën e vetë ju ofër, babën jo, a.s. Edhe vllazën të dashur, pej frike Halime Saadije, që ka pëndodh, e ka morë në moment dhe ka thirë burrin, ka thonë hygjë me për meke, ka thonë që u bo, thëtë Muhammedin, dojna me këthy nonës vetë, se sa na mytë dykush, thëtë ma mirë, thëtë, le që kënë të nona vete. Kur e qumë, tha dhe u këthym, vëlloj, tha në moment, tha, kur e kena lonë, tha, po aqë i bekum, po aqë i mirë si fëmi, po aqë i jeshum. Vllazën, kejtë bëta një në nëmë, veç Muhammed a.s. një në nëmë, bukuria e ti, madhështia e ti, mirësia e ti, jam unë bëtës mbarë, derin kiamet njeri ma të mirë, e njeri ma të bekum, e njeri ma të bukur, si fëmi, e si burr, e si plak, nuk ka pos derin kiamet a.s. Edhe vllazën tha e lash, kur e lash, tha, o valloj, tha, si kur tel, tha, si kur t'hjeke, thët pej dilit, e me na orë, thët hona, si kur thët pej dritës me dolin terë, qashtu, thët na u ka duk, thët më zena këthy, kuj na orë, thët shpi na u ka duk, shpi ja thot pa Muhammedin a.s. Si fmi, kjo është lazni bereqeti i Muhammedit a.s. duke qenë fmi. I thët nona vetë o birë, na dojna me shku, thët, të dojtë, tu, a dojtë i ka posë Muhammed a.s. në hymjet Medinës. Edhe u nisën, kur u nisën, vllazën të dashur shkunë mretën, u ju smu nona. Nona mu është më të mirë, ju smu. Ky i kesh 6 vjetë, a.s. Edhe kur ju smu, pre që posh nëshët, aja smuja veç u thellajke. E u thellajke, o vllazni me pos një njerit smut në shpe, ose i kejt shpia smut. E runa zot mu smu gruja që është direkt i shpis, hanë e dënë kanë thonë. Mos provoft Allahu konin, është fështirë. Edhe tha i reke, tha Muhammed a.s. të krytë të kjo i nonë. Le qip nuk mujta kur me thirë babën tem nuk e në gjëfta. Pa edhe mu do më mlonë, e me unë e qysh ka që ka me po vetë të dojtë. Edhe pa një pa 2, i vdëq nona. E kish pas shkru zoti, më rritë Muhammedi a.s. jetim. Kur i kalzun Abdul Muttalibit gjyshit, thua që ka kojt me ditë tona për Muhammedin a.s. Edhe organizon shpejt Abdul Muttalibi, burrat e Mekës, edhe nisën me shku me marë tash nipin 6 vjetë. Kur shkun me marë, e pop, thua që Abdul Muttalibit vesa si ka rot fekt një burri madhë, gjyshin pejgamberin a.s. ka pas një burë kreshnik.
edhe e mor edhe u kthy në Mekë. Jetoi me të dhe 2 vjet para se me dek Abdul Mutalibi për 3 djemt. I ka pos Abdul Mutalibi 10 djem. Për i tyne Abdullahu ka qenë baba i pejgamberit alayhi salatu wassalam, më i vogli djali pari që vdiq. Edhe i thirri krejt djemt, 9 djem, edhe tha në po du me dek, tha pe ja u lona amanet, tha Muhammedin. Edhe e kthej kry kokën ka Abu Talibi, tha u birë, tha ti, tha i ki punë mas lekshti për kejtë vllazëve tu, se kish pas shumë fëmijë Abu Talibi, migja i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Thot mirë, po thot ti thot e ki zemrën më të madhe se sa vllazët tu. Thot po talon amanet Muhammedin, thot mos ja doj syt se pej ti komu prit një punë e madhe me ndodh. Muhammed alayhi salatu wassalam moshën 8 vjeçarën jetën për kujdesjen e Abu Talibit migjës. Këtyre vllazni çka bën migja për nipin jetim. Kur ju tha fëmijëve të vet, s'keni mu ull, tha, në sofer, po ull i pari Muhammed alayhi salatu wassalam. Kur tha s'keni me janis me hongër buk, pa janis i pari Muhammed alayhi salatu wassalam. Le mo që me ngucë ose mos me ndi vetën aji, se shpit vetë, se migja kanë thonë hënë e dënë, era babës në qoftë migjës, këto e kanë thonë. Mirë, po pra blazni, nuk ta zëvëncër kërkush babën as nonën. Allahu dhul gjelal, kush i ka, Allah i arujt, kush nuk i ka, Allahu në gjenet i arujt, ja Rabbel Alemin. Edhe vllazën të dashur, kur i mushit 12 vetë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ju tek migjës vetë. Tha migjë, tha, unë tha ta shimbo gati zëti vetit, 12 vjetë, tha, nëse ka mundësi, tha, më ma leju, tha, me shku, tha, me bot tregti, tha, me këta shukët e tu. Këtu është lasë një histori shumë e gjatë, mirë po, në emën të Allahut, me lejnë Allahut, këtu për ndërprejmë, inshallah do të vazhdojmë prapë së një javë këtu ku e lam, inshallah këtu ditë ta përkujtojmë pejgamberin alayhi salatu wassalam, tu e njoft historinë e tij, tu e praktiku fenë e tij, që na la amanet. E vllazni ka hjeka i Resulullah alayhi salatu wassalam që na sot bina shahadet. Mos me pas hjeka atje. Na këtu sot nuk e kishëm pas fenë kaq të rujtne, kaq të bekume sa krejt pejgamber. Llogaritë 140.000 pejgamber, që të informatë më në men mirë. 140.000 pejgamber i ka pos tuka. Prej 140.000 pejgamberve, vllazni, vetëm feja e Muhammedit alayhi salatu wassalam ka met e pandryshuar deri më sot e deri në kiamet. Krejt porosit e pejgamberve tjerë, edhe ata kanë orë për islam, por të gjitha porosit e tyne janë deviju, janë harru, madje edhe në libra që kanë soll ata për Allahut, që kanë sill hydura njeriut. Vetëm porosit e Muhammedit alayhi salatu wassalam kanë me të pandryshume, le që ka me të fjala Allahut, që ka marrë Allahu për sipër, por këtu e ka begatu Allahu umetin e Muhammedit alayhi salatu wassalam edhe me një ndodhi, mos e harroni këto. Ajo është e ka ruajt hadithin e Muhammedit alayhi salatu wassalam. A e dini nëse ju vej dikush so hadithe janë but? A e dini ju çit numër? So hadithe janë but sahih, normal, prej të vërtetit sahih e deta i më i miri, që i thuhet Hasan sahih, se ka hadithet dobta, ka hadithet rajshme, që si ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithet që mundesh mu argumentu me to, mos e harroni numrin, janë më pak se 63.000. Më pak se 63.000. Gati 63.000 hadithet vërteta, cilat kur ti e nin ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ti duhet me ndje si kur ato pe e nin që ka pëthet alayhi salatu wassalam. Inshallah Allahu dhul gjelal nuk na privon takimin me ta në ditë kiameti ja Rabbel Alemin, në shefatin e ti, në hudhin e ti, edhe llogarit e ti vllai dashur, para mendo me të thirr ty e mu, ato tjetrin, e neve, tonve, me emna Muhammedi alayhi salatu wassalam, në ditë kiameti me thonë hajde këtu, para se me fillu llogaria, edhe me thonë aj uj me pi.
Ai me thonë ujë me dur të veta. Aq është i urt, e i madh, e i doshtun, e i afërt për umetin e tij. Ka mujt me thonë Muhamedi alayhis salam që merrni çto gota, shërbehuni vetë, pini ujë sa doni për kryenit tem. Ja, ka me mush vet, edhe ka me thonë hajde haxhi. Hajde haxhi. Hajde shahid. Hajde ti i bekuar, ti që i ke eduku fëmit, ti që i ka qëndru në dinë e imon, ti që nuk e dorëzu para presioneve të imoraliteti që është duke ndodhët në Kosovën tënë, bërëm pije këta ujë. Aj me të dhonë me durët e tua, me durët e tina, jo me durët e tua, po me durët e ti, alayhis salatu wassalam. More vllazni, a e kena atë na fok, more vllazni, a e kena atë na fok, o vllaznit e mi. E lusë Allahun dhe Gjelal me na mundësu ja Rabbi. Kemi mu lutë vllazën para gjumaje për disa raste shumë të rana cilat janë të i përjetu disa vllazën tonë e disa xhamatlit tonë. Një është një gjendje shumë e randë, nuk dihet apo pështan a ju, para 7 dite respektivisht ende 7 si mba, ka pas një goditje në zemër një prej xhamatlive tonë, prej kojshive tonë. E lusëm Allahun Gjelle Gjelaluhu, Allahun me pështu, nuk dihet apo pështan ajo. O Allah, pash emnat e tu të bukur dhe cilësit e tu atë larta. O Allah ynë, gëzo atë familje, gëzo ata prind, atë grua, ata fëmi. Ja Rabbel Alemin, me shërimin e fëmijut dhe djalit tyne, ja Rabbel Alemin. I tjetëri, i cilim me herët me telefonoj, më tha hoqë, tha, fëmiju jemi shta duke i përcil lojnat në fusht futbolit fëmit, su kanë të lujt. Po fëmi, si kur kejtë fëmit e botës që kanë dëshirë me i këshyrë fëmit tjerë të lujt në shkollë, kanë ndodhë një rëzim prej binës, edhe komplet për mi 50 vetë ju kanë gjuhë të djallit tem, kjo kanë ndodhë rastësi, nuk kanë ndodhë me qëllim ose me paramendim, apo që shtohet sot me gjuhën shkencore bullizm kërë fëmi, disa fëmi i rrehin disa fëmi tjerë. Po kjo ka ndodhur në rastësi. Njëri kanë marrë thu, e tjetri ka rrezu 3, ata 3 kanë rrezu 9, ata 9 18, ata 18 36, që çështu ka shku, derisa u bë me gati 50 vjet ja kanë thy komën djalit në vend. Edhe ka met aty, Allahu e ka pështu, Allahu e shëruft ja Rabbel Alemin. Tjetri më thot hoxh nuk kam lënë mjek pa kontrollu fëmijën tim, por fëmiu jem thot e ka humb shikimin. E ka humb shikimin. Lutu thot, lutu me xhamat. Allahu e shëroft ja Rabbi. Allahu e shëroft. Bismike l'azim. Allahu më shfihu. Qëre vllazni me të provu Allahu me fëmijë. Shpesh na çajna prind thojna çato sprovat e fëmis le të na bin neve se fëmijëve tonë më jora. A thojmë çështo. Por unë zot vllazni kur si ki mundësit. Kur si ki mundësit. E nashta dikush harxhon thotaj se s'ka gole 10 euro, 100 euro, 200 euro. Po nashta dikush me 100, 210, 50. Baba ki e merr një sevap të madh. Prandaj nuk dihet, tregohet atje për një rast. Thot me vitet tona thot ku metin në kolic, lejnë kolic, në karroc. Thot po le, thot për edhe i shtrim. Thot ku një los nuk unë kom pas, hiq. Thot një dit, thot ka kërshpinës, njeri vetë qofa për i livrit. Një dit, thot, si kur po duket edhe antarët e familjes, jo në lodh, nuk është letë vllazni me postis njerin e smut të shpe. Jo në lodh. Edhe thot, unë thot isha në kërshpinës, kisha nevoj, thot, më këqyra, i smut i ka nevoj, kalaj me hinë gjenet, tu i bo hizmet, vëzën e kalaj me hinë gjenem, po pasha zotin a forcoft, e mos nas provoft, nuk o let, njerin e smut me këqyr. Thot, kur i kom qerë, thot, syt, ta shlogarit e ti këkër shpine, atje nalë, thot, akrepi, thot, po zbret të poshtë, nga në me vëmendje këto, po zbret të poshtë, e po zbret të poshtë, thot, edhe në bolë, asa nuk isha zonë me thirë, o filanës, o birës, o i bi, që më në një mëmë, që në akrepi më bolë, as ka me dur me i livrit. Vallaj, thëtë, më ka thirë një 3-4 herë më bolë, tang, vesh ta bisha shahadet, kur pas një 5 minuta tha, mund zej trupi. E mund zej trupi, kur e nisë ndur, tha më livrit,
Ja nisën kom, tha mu më livrit, e da paf kom u qova. Kur u qova në kom, tha ata, antarët e familjes që shkon kushin të hongër në mëngjes, e qela derën, e i thashe bobën e keni harru me hongër buk. Ata tha nuk i besojshin syve të vetë, ja nisën tha atë shumë me qajtë, sa që me plët kuptimin e fjales, kur e kanë morë, e kanë vërtetu, e kanë bu analizat, thët, këti thët, akrepi ja ka dhomë një syrum, kur e ka godit me therësën e vetë, sa që komplet qaj sërum, komplet ishtnat ja ka gjallnu, pa Allah e ka shkërua, kur të shunë Allah, kry kje pu. Për që ta nuk i dije, dua, se sadake, se lutje, se jepni sadak, lutnu të zoti, gëzëni njerëz, mlëni të metat, falja në njerëzve, nuk ka njeri pa gabime, ti ja fal dikujna, dikush ty ta fal, për nëse jo dikush është Allahu i cili fal. E Allahu na fal, ta na udhëzoft, e na begatoft, e na forcoft në rrugën e ti, e duat e tonë Allahu dhul gjelali pranoft, innehu waliu dhalik, wal qadiru alej. Thire, po para se me thirë, prej sot një ofshit, për fëmijët e tonë që kena në për shkolla, e s'munën me nëzonë gjumon, Basia Islame ka organizu gjumon e dytë me falë në Haxhi Vesel, për orës 1, mas dite, 51 ofshit, u hinë sistem kjo, në amën të Allahut. Jo fëmija në për gjimnazë, ose klasës 8, klasës 9, fillore, nuk munën me mëri. Sa ikin për urëve, na hoxhallarët e kena pru një vendim me falë gjumon në ora 1, në Haxhi Vesel, këtu falet në 12, e në gjamia tjera në 12, në Haxhi Vesel falet gjumoja e dytë, edhe atje falet ora 12, plus edhe një gjumo vjen një hoxh tjetër, e falë gjumon e dytë, për ata të cilët nuk kanë mujtë me mërin 12, e falin në ora 1. Unë mendoj që është një lajm i mirë, dhe është një mundësi e artë, e shalë Allahu e pranon këtë vepër. Allah i rujtë, ja Rabbi.